Nike. E fati është që tash kohëve të fundit po mësojnë më pak virsh apo poezi, gjenerata jon kemi mësuar shumë, në mbaj mend kanë qenë të gjata me shumë strofa dhe ne u dashur me mësu pikërisht në mënyrë mekanike, e u lehtë su lehtë rima e saj poezie me të menduarit tënd, ti u dashur me mësu. Po, tash kanë më pak, po më prop, megjithatë ideja e poezive prapë është qëndron aty, sepse poezit janë për të ruajtur, ndoshta edhe për të riprodhuar, po na kemi pas tendencë të riprodhojmë në mënyrë mekanike dhe lëndën e historisë, të gjeografisë, lëndën e biologjisë, të kimisë, gjërat të cilat unë e them, na jemi rritë në kushtet tjera, nuk kemi pas është aftësi, ose procesi arsimor ka qenë i ngushtuar në kuptimin që nas kemi pas as shkolla dinjitoze. Imagjinoni mandej me pas mundësinë me i marr këto njohuri. Mirë po si duket ky ters vazhdoi edhe shumë kohë gjatë. Un po besoj që tash ka fillu me ndryshu, të paktën ka fillu, nuk e di me saktësi që nështa ironike kjo pjesë, po ideja është që nevojitet i punja është zakonisht e madhe, ndoshta edhe kolosale për me arritë te pjesa shkarkimit, nga pjesa e nxënjes akademike. Po. Duhet më ardhë si, jo si e sfërsuar, po si e natyrshme. E natyrshme, me rritë vetë. Pikrisht me i specifiku prindrit natyra që i sjellin fëmijët në klasën e 2-3 që kanë provu në sisteme tjera dhe i sjellin pastaj në shkollën e juaj. A është ky dallimi jo vetëm te fëmia tash në këtë rast, por edhe te komunikimi juaj me prindrit, a vazhdojnë me pas tendencën me kërkuar arritshmërinë e lartë të fëmijëve sepse janë mësuar më herët? Po.